sepse po flitet, pak të ashtu si që kemi kuptuar edhe nga lideri LDK-s për rikthimin e Vjosa Osmanit në garë së bashku me LDK-n. A e meriton Vjosa Osmani të rikthehet në LDK? Dhe kur them a e meriton, është për shkak të deklaratave të cilat I kemi dëgjuar, sidomos për afërsinë ndoshta me qeverinë e Kurtit, edhe asaj deklaratës që tha që edhe datën e zgjedhjeve 28 dhjetorin u adhash vetëvendosjes, kësaj në një farë forme, duke lënë të nënkuptohet që edhe partitë e tjera janë dëmtuar nga ky vendim. Ne jemi duke punuar aktualisht në shumë drejtime. Pra ajo që po e quajmë një përbashkim I së djathtas nënkupton punë në disa drejtime që edhe kanë me u bë publike në ditët e javët në vazhdim. Dhe ajo që po themi në vazhdimsi është që LDK është një parti e madhe dhe me derë të hapur për të gjithë ata që dojnë me u kthy, me kontribu në vizionin e së djathtas. Pra edhe në platformën tonë politike edhe në të djathtën e Kosovës. Andaj kjo nënkupton që kjo derë e hapur është për të gjithë. Posaçërisht edhe për figura të cilat kanë një, si me thonë, e kanë edhe një bagazh dhe një angazhim publik e politik, si që është edhe rasti I presidentes Osmani. Ajo ka tregu edhe gatishmërinë e saj në vazhdimsi dhe normalisht që duhet dy palët me u pajtu për një përbashkim të tillë. Andaj do të shohim këto ditët e javët në vazhdim se si do të procedojmë. Deri sot nuk ka akoma diçka zyrtare që mu I me dhonë të ashtu si një ekskluzivitet, por atë ekskluzivitet do ta japim shumë shpejt. Pak të kështu është kuptuar nga